Mos na provoft Allahi me u ba istijaç njoni tjetrit. Sot për sot, më shtirë. Njoni me konë zor, me lypë ndihmë prej njonit, edhe me ja këqyrë gojë se ka fol, se pret, hasret, çdo fjalë do të me marrë me të mirë, s'ko të me prish tymin e duhanit, se je në zor, Allahi të ndihmon, po Allahi çon sebep. A njeri që ka nevojë për ndihmë, mërzitet, me thirrë në telefon me ju lut, tutet, thotë se pe ba bajat, Pe nervozoj njerin, ka të fol ja këqyr gojën. Mos na provoft Allahi me do njerëz që mujn me të ndihmu, po ta çojnë punën zhag pret pe ti, po kërkon, s'është puna. Nëse dikush bëhet istijaç ty, edhe e lën punët asgjo, edhe s'të ndihmon, dije që Allahu ka me t'sprovu. Ki me ra n'qat pozitë. Jo nesër, jo nashta mas nesër, po her do kur do vakt Allahi ka me të sprovu, për me ditë se çka është. Shumë shkurt është, ja ndihmoj, jo mos ndihmoj.